Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin e Kosovës. Rreth 40.000 raste të gripit sezonal janë regjistruar nga 2 tetore deri më 7 janar, ka konfirmuar Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, i cili ka lajmëruar se vetëm në javën e parë të vitit 2024 janë raportuar mbi 5.700 raste dhe se kjo paraqet kalimin e pragut epidemik. Pos 40.000 rasteve me grip janë regjistruar edhe gati 5.000 raste të infeksioneve respiratore akute dhe 67 raste me infekcion të rënd respirator. Në këtë periudhë janë testuar 326 mostra nga pacientët si raste të dyshimta për COVID-19, nga to 63 kanë dalë pozitive. Aspektet e sigurisë në Ballkan, por edhe më gjërë, do të jenë pjesë e temës në forumin ekonomik botror, i cili mbahet javën që vjen në Davos të Zvicrës. Forumi në Davos do të mbahet nga 15 deri me 19 janar. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jorn Rohde, ka bërë të ditur se kryeministri Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të jenë pjesë e këtij forumi. Sipas tij, nga të gjitha temat relevante, arritja e sigurisë dhe bashkëpunimit në një botë të ndarë në veçanti reflekton për Kosovën, për dialogun Kosovë-Serbi dhe të gjithë rajonin e Ballkanit perëndimor. Ai theksoi se është i kënaqur që do të shoh Kurtin dhe Vučićin që të jenë prezent aty. Njohja e targave RKS nga Serbia është hap drejt njohjes de facto të Kosovës, ka thënë raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon. Në lajmet e fundit në RTK, von Kramon tha se duhet të arrijet deri te njohja e plotë. Unë e shoh këto si një progres të vogël drejt drejtimit të duhur. Por që të tjerë thonë që nuk mjafton, nuk mund të lumturohemi me këto copëza të vogla, por situata aktuale ku kërcem nga një konflikt në tjetrin apo ndjemi si zjarfikës, nëse rregullohet një gjë, është një arritje e vogël, nuk po them që mjafton, por gjë e mirë. Dhe si që kam shkruar në Twitter, është edhe vetëm një hap tjetër drejt njohjes de facto. E kemi parë këtë tashmë në Kosovë, e tash e shohim edhe me tabelat e veturave, nuk mjafton, si që tash, duhet të shkojmë tek njohja plot, por që nga dalë po shohim që po lëviz, unë do të thësha drejt normalizimit, po shpresoj së pahu. Kryetari i Kryeqytetit për Parim Rama ka prezantuar projektin për transformimin e sheshit George Bush. Ai në një konferencë për media tha se transformimi i Kryeqytetit po ndodh. Sipas tij është një koncept i ri për këtë shesh dhe ka disa karakteristika që ndërlidhen me hapësira të tjera publike, sikurse me bibliotekën, Universitetin dhe Radio Kosovën. Rama ka thënë se do të hiqen elementet e materialit të asfaltit dhe do të zëvendësohen me elementet e tjera dhe hapësira të gjelbra. Flasim tani për një temë që ka të bëjë me praninë abzestit në shumë objekte në kryeqytet. Ky material i cili nga ekspertët është cilësuar i rrezikshëm e kancerogjen, megjithatë vazhdon të jetë i pranishëm në mbi 220.000 metra katror të hapësirës urbane të Prishtinës. Ulpiana është lagja që konsiderohet se ka praninë më të madhe. Andaj kryetari i Prishtinës për Parim Rama ka bërë të ditur se po synojnë që ta heqin azbestin nga të gjitha hapësirat e kryeqytetit për mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve. Mbi 220.000 metra katror azbest është vlerësuar se janë në gjithë pjesën e zonës urbane të kryeqytetit. Kështu bëhet ditur në prezantimin e raportit të inventarizimit të azbestit dhe materialeve me përmbajtje azbesti në qytetin e Prishtinës. Aty u tha se një nga lagjet me më së shumti azbest në kryeqytet është Ulpiana. Kryetari i Prishtinës për Parim Rama tha se synojnë që ta heqin azbestin nga të gjitha hapësirat e kryeqytetit për mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve. Në bazë të analizave në kryeqytet, zona si Ulpiana për shembull, ndërtesat e vjetra të Ulpianës, keni po ato qeremide që i dhojmë të azbestit, ato janë prej materialit pra një përqindje shumë lartë të azbestit edhe janë të rrezikshme nëse po them nëse preken, nëse thehen, e po ashtu edhe nëse kanë fillu me u shpërbo. Këm lërsojë rrëdhë 227.000 metra katror në gjithë pjesën e zonës urbanit të kryeqytetit, pra ka azbest, në numër të madhë të azbestit, pra dikon rrëdhë nëse mare me volum për mi 4 tonë azbest. Komuna e Prishtinës përmes këtij projekti ka adresuar një çështje jashtëzakonisht shumë të rëndësishme në aspektin e mjedisit, po edhe kjo është vetëm hapi i parë
për të trajtuar asbestin në mënyrë më profesionale në sistemin e menaxhimit deri në trajtimin final. Roma tha se tashmë në përgatitje është edhe platforma digjitale përmes të cilës qytetarët mund të raportojnë nëse mendojnë që ka diku asbest. Militantët Huthi të mbështetur nga Irani paralajmëruan se do të akmerren pasi shpallet Britania e Madhe nisën sulmet kundër grupit në Jemen, derisa tensionet e shkaktuara nga lufta e Izraelit në Gaz u përhapën në një arenë të re. Sulmet ishin një përgjigje ndaj sulmeve të Huthis kundër anijeve tregtare në detin e Kuq. Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe goditën 28 objektiva të Huthi në valjen e parë të sulmeve. Mëngjesin e sotëm, SBA-ja kreu sulme të reja duke përdorur raketa Tomahawk që synonin një objekt radar. Përshkallëzimi vjen ndërsa liderët botror po përpiqen të parandalojnë që lufta Izrael-Hamas të përhapet në një konflikt më të gjerë rajonal që përfshin përfaqësuesit e Iranit, përfshir Huthis dhe Hezbollahun në Liban. SBA thot se sulmet e kësaj jave janë projektuar për të degraduar aftësitë e Huthis për të sulmuar anijet detare. Si pas SBA që nga 19 nëntori militantët Huthi të mbështetur nga Irani janë përpjekur të sulmojnë anijet në detin e Kuq dhe gjirin e Adenit 28 herë. Huthis janë zëtuar se sulmet e SBA dhe Britanisë Madhe nuk do të kalojnë pa ndëshkim dhe akmarje. Në një sulm të dukshëm nga Huthi të premtë mbrëma, një raket rarë rrëth 500 metra nga një cistern e nafte në detin e Kuq. Në anën tjetër, Izraeli ka reaguar kundër një çështje gjenocidit të paraqitur nga Afrika e Jugut në gjykatën e lartë të OKB-s, duke thënë se pretendimet paraqesin një histori jashtëzakonisht të shtrembruar. Avokatët e saj argumentuan se nëse gjenocidi ishte kryer, ai ishte kundër Izraelit gjatë sulmeve të shtatëtorit. Një hetim i CNN ka gjetur se të paktën 20 nga 22 spitale në Gazën Veriore u dëmtuan ose u shkatruan në 2 muaj të parë të luftës me 14 që u goditën drejt për drejt. E në Gaza, bombardimet e Izraelit vazhduan gjatë natës me 10 të vrarë në qytetin e Gazës dhe në rripin qëndror të Gazës. Ushtria izraelite thot se eliminoi terroristët në Khan Yunis në jug dhe shkatroi raketa hedhës dhe tunele. Temperatura mesatare si përfaqës së tokës në vitin 2023 ka qenë më e lartë e regjistruar do njëherë. Shkenstarët kanë thënë se temperaturat rekorde ka ndodhur në pjesën e dytë të vitit 2023. Agjencia Amerikane e Hapësirës, NASA, ka njoftuar se mesatarja e temperaturës së sipërfaqes së tokës në vitin 2023 ka qenë më e larta e regjistruar ndonjëherë. Temperaturat globale në vitin që lan pas kanë qenë për 1.2 grad Celsius më të larta se mesatarja, kanë raportuar shkencëtarët nga Instituti Goddard i NASA-s për studime hapësinore në New York. Muaji korrik ishte më i nxehtë i regjistruar ndonjëherë, e në përgjithësi, bota në vitin 2023 ishte më e ngrohtë për 1.4 grad Celsius sesa mesatarja e fundit e shekullit 19, atëherë edhe kur ka nisur të mbahen shënimet moderne. Megjithatë, si thonë këta shkencëtar, temperaturat rekorde në pjesën e dytë të 2023-s kanë ndodhur para ngjarjes kulmore të asaj që njihet si El Niño apo fenomenit El Niño. Këta shkencëtar presin që ndikimet e mëdha të El Niños të ndodhin në shkurt mars dhe prill. Të ndëruar shikuesish, kjo është ora për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.